Vetëvendosja sot ka reaguar përmes një aksioni simbolik për ndarjen e disa granteve për rinin. Diskutimi për këtë çështje nisi që kur u bë e ditur se disa të rinj që janë familjar të zyrtarëve politik të PDK-s në Ferizaj u zgjedhën si përfitues të disa projekteve, ndonse komisioni dhe i gjithë projekti vëzhgohej e realizohej nga Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal, si dhe CDF. Aksioni VV-s nisi qysh në seancën e kuvendit, aty ku u vendos një flajer me të cilën figuron emri e fotografia e personit përfitues. Brahim Osmani, asamblejës të kësaj partije, ka thënë se duhet të ndryshoj kjo mënyrë ndarjes së buxhetit, pasi po përfitojnë vetëm të rinjët që janë të afërt me pushtetin. Kjo qeverisje dënë që të përfitojnë pro familjarët e tyre në vazhdimësi, jo vetëm në këtë rast, si shka qenë pro grondi për komunën e Ferizojt, komunat për të rinjët, pro këta e kam bërë dhe komisionin me strukturat të veta pro të PDK-s. Kjo mendësi e qeverisjes pro duhet të ndryshoj një herë për gjithmonë, sepse vetëm familjarët e pushtetit dhe të asambleseve të tyre po përfitojnë në këtë mënyrë. Pra është shumë shqetësuese edhe për trenet e komunës, su në vetë fokti që përfitojnë vetëm zyrtarët e PDK-s, familjarët e nënkryetarëve, nënkryetarin fakt edhe të asambleseve të këtij pushteti. Vetë fokti se përmen një subjekti bie që ata komisionin e kanë formuar vetëm për të përfituar familjarët e vet, ai nuk është që e mohoi që nuk kanë përfituar strukturat e PDK-s dhe familjarët e tij. Mirë po, në njërë nëna e deshke dhe qëtke se kjo grant pro është i levizis vë dëndusje, pro i ministrijës fakt, mirë po nuk dënte të arrënte këtë fakt se ai nuk është vetëm kjo rast, është edhe rastet e tjera ku janë shpërblir familjarët e tina dhe me kontratat e tjera. Dhe më shumë vlerë se tashti që kam përfituar mbi 13 mjera vetëm një djoli i vlohët në kryetorit e komunës, se kam përfituar edhe më shumë. Edhe aktivistja Mirlinda Hyseni tha se pushteti lokal po ndikon në listën e përfituesve. Sot jemi mbledh këto për ndarjen e grandeve të projektit komunat për të rinjt. Grande këto cilat bin automatikisht ndesh me konflikt interese. Pushteti lokal, do me thonë, vazhdon me i favorizu të afërmit e tyre, pa marë parasysh se këto mjete ndohen nga pushteti qëndror. Pra, me një fjallë, kjo është arsyja pëse pikresht qyteti jone ka një rini jo aktive, sepse krejt që ka një komuna jonë është rinia e PDK-s. Por të gjitha akuzat e VV-s i demantoi nën kryetari komunës Lulzim Aliu, a i tha se djali vëllau të ti përfitoi projekt nga MAPL-ja, e komuna nuk ka qenë fare përfshirë në realizim të këti projekte. Në qëpë se djali i vëllau i tim ka fitu një projekt, atë projekt jetë agon qeveria Kosovës për cilën e urheq dhe zëmruzja. Kë projekt është i menagjum komplet për MAPL-s, Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal. Komisioni që është i propozum dhe i miratuar është nga MAPL, nga Ministri i Qeverisë së Kosovës, i urheqën nga Kryeministri Albin Kurti. Vendimin formalisht me kërkesë të Ministrisë e ka të miratuar ose të nënshkruar nga drejtori i komunës. Dhe po këtë gabim që e ka bo Ministria, tash komisionin, në preambull të komisionit, është shkrupja që kërkesa, komisionin e ka formu me APL-ja, por e në shkru formalisht kërkori komunës. Unë, jo që ju këtë falje, po ju e këtë obligim politik me votima, po kjo është e qarta, e drejta dhe e vërteta. Në këtë listën e VV-s përmenden edhe dy asambleiste të PDK-s, përveç djalit të vllaut të nënkryetarit, edhe dy aktivist të partisë Pozitë në Ferizaj, të cilat sipas VV-s ndikuan në listën e përfituesve.